Përfaqësuesi special i Bashkisë Europiane për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak dhe përfaqësuesi special i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar do të jenë në Kosovë nga sot deri te mërkurën me dy shkurt njoftohet nga zyra Bashkisë Europiane në Prishtinë. Qëllimi kryesor i kësaj vizite është diskutimi i hapave të ardhshme dhe dialogun për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës me mbështetjen e Bashkisë Europiane dhe Shteteve të Bashkuara, raportojnë mediat e Prishtinës. Telegrafi shkruan se Lajçak dhe Escobar sot do të takohen me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti dhe zëvendës kryeministrin Besnik Beslimi. Të martën ata do të takohen me liderët e partive politike si dhe do të bisedojnë me përfaqësuesit e shoqërisë civile. Pas vizitës në Prishtinë, dy përfaqësuesi special do të shkojnë në Beograd. Vizita përbashkët e të dërguarve special për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak është sigurisht e rëndësishme, por mbetet të shihet se sa efektive do të jetë, tha ministri i punës të jashtme i Serbisë Nikola Selaković, duke shtuar se dialogu është i rënduar nga mungesa vullnetit të Prishtinës. Selaković tha se Shtetet e Bashkuara duan të mbështesin përpjekjen e Bashkisë Europiane dhe Lajçakut për vazhdimin e dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, por gjithashtu ka thënë se që nga ardhja Albin Kurtit në postin e kryeministrit në Prishtinë nuk ka dialog thelbësor. Selaković për TV Pink tha se ky dialog i Brukselit përcakton qartë detyrimet që duhet të zbatohen në procesin e normalizimit të marrëdhënieve dhe se derisa Beogradi ka përmbushur obligimet e veta, Prishtina po thot hapur se nuk i intereson kjo fare. I pyetur për modelin belg për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, që gjoja do të propozohet nga Escobar dhe Lajçak, Selaković tha se marrëveshja e Brukselit përcakton qartë kompetencat e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe se plani i zbatimit thot shumë sakt atë që Prishtina duhet të bëjë. I dërguri posaçëm i Bashkisë Europiane për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak tha se marrëveshja mbi asociacionin e komunave serbe duhet të zbatohet, por shtoi se asnjë person i arsyeshëm nuk dëshiron një Republika Srpska në Kosovë. Në prag të mbrritjes së sotme në Kosovë, Lajçak dha një intervistë për gazetën Express dhe tha se Prishtina dhe Beogradi duhet të përmbushin gjithçka që është rënë dakord deri me tanin e Bruksel dhe duke shtuar se të dyja palët kanë të drejtë të paraqesin propozimet e tyre për asociacionin e komunave serbe. Asnjë person i arsyeshëm nuk dëshiron një Republikë Srpska në Kosovë. Kosovarët nuk duhet të detyrohen të nënshkruajnë asgjë që është e dëmshme për ta, tha Lajçak, duke folur për vizitën e përbashkët në Prishtinë dhe Beograd me përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor. Gabriel Escobar, Lajçak tha se qëllimi i parë është që të dërgohet mesazhi i unitetit dhe të tregohet se dialogu ndërmjetësohet nga Bashkia Europiane dhe mbështetet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Së dyti ai deklaroi të dëgjojnë partnerët dhe të bisedojnë me ta se si të vazhdohet me procesi dhe së treti të diskutojmë disa çështje aktuale, tha ai. Lajçak theksoi se nuk ka afat për një marrëveshje përfundimtare, por shtoi se nëse ka vullnet mund të arrihet brenda pak muajsh. Duke folur sot për asociacionin e komunave serbe, kryetaria Kosovës Vjosa Osmani tha se Prishtina nuk do të lejoj modele që bëjnë Kosovën jo funksionale. Sipas Osmanit, asociacioni komunave me shumicë serbe nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive, raporton reporteri. Osmani vlerëson se kryeministrat e kaluar kanë nënshkruar marrëveshje të dëmshme duke shtuar se qëndrimi i institucioneve aktuale ka qenë gjithmonë i qartë. Ajo konfirmoi se sot në orën 16 do të takohet me të dërguarin special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe të dërguarin e posaçëm të Bashkisë Europiane për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak, të cilët po qëndrojnë në Prishtinë, duke shtuar se do të bisedojnë me ta për përmirësimin e dialogut, qëllimi të cilit është njohja reciproke.
Nën kryetarja Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, ka vlerësuar se Serbia është përgjegjëse për ruajtjen e status quo-s në dialogun e Kosova jo dhe se Kosova nuk ka nevojë për marrëveshje të pjesshme apo pakt për mos sulmim. Qitaku ka shkruar në Twitter se Kosova nuk ka sulmuar kur Serbin dhe se vetëm është mbrojtur nga sulmet. Kosova ka nevojë për një marrëveshje gjithë përfshirëse, me esencen njohjen reciproke. Kosova ka një nevojë për dialog me afate, jo një proces të pafund. Ne kemi këtë proces për më shumë se një dekadë. Ne duhet të jemi serioz në këtë proces dhe të shmangim barrin e dështimit të dialogut, ka shkruar Qitaku. Në ngjesin e sotëm në hyrje të Hoqës së Madhe është vërejtur një flamur me stemin e mbishkrimit të organizatës terroriste UÇK njofton zyra për Kosovë dhe Metohi. Si shtuat banorët të kësaj enklave serbe në Metohi janë shqetsuar veçanërisht nga fakti që flamuri ishte varur në gardhin nën kishën e Shën Gjon Pakzorit në pronën e së cilës ndodhet monumenti i serbe të vrarë dhe të rëmbyrë. Vetë monumenti ka qenë shpesh cak i sulmeve nga ekstremistët shqiptar thuhet në këtë deklaratë. Nuk ka dyshim se kërcënimi për serbet që mbjetën të jetojnë këtu dhe se qëllimi është të shqetësohet qetësia e tyre dhe të dekurajojnë ata në vendimin e tyre për të qëndruar dhe mbijetuar në vatrat e tyre shekullore, thuhet nga zyrja. Është indikative si shtohet në një incident të tillë vjen në ditën kur zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës arrijnë për vizitë në Kosovë. Moti sot paradite do të jetë i thjellë, gjatë mbrëmjes me vranësira nga veri perëndimi do të përhapet edhe në pjesë tjera të vendit duke shkaktuar rreshje shiu dhe bore në zonat më të larta malore. Temperatura më ulët të ditës do të sillet prej minus 4 deri në 1, kurse ajo më e larta deri në 13 gradë Celsius.